Ne kemi kaluar në një moment tjetër. Zoni Azotri, sidomos në këto periudhat e pushimeve të mundshme, kur na vjen mërgata jonë e mrekullueshme nga gjithandej, e që me veta na sjella dhe sukseset e tyre, na bën edhe më shumë krenar, një vlerë shtuar e përhershme. Bile unë kur bëhet fjalë për mërgatën, e kam thënë dhe e tham gjithmonë se ishin dhe mbeten garancia më e fuqishme, më e sigurt, bile absolute, e ekzistencës substanciale të shqiptarëve, kudo që janë, sepse ata ishin garancia jonë e të mbijetuarit, pastaj edhe të zhvilluarit vendit, e shpresoj që kështu do të vazhdojmë, bile duke i ofruar mundësi shumë të mëdha që ata të shohin edhe një lloj feedbacku një ditë prej vendit të tyre. Do të vi në vazhdim, një zotëri i nderuar, me sukseset jashtëzakonshme, a i vjen hiq më pak se nga klubi Bayern, zonja zotëri për ju, për ne, për të gjithë, zotëri Fadil Kçiku. Hajde Fadil, një shtë jelë. Dorën, apo jak të dorën që mundu, po? Jo. A jo, mama? A shtu? E bojnë pra shtu. Vinë se jelëve. Por në shtu kështu. Zotëri Fadil, si je? Mirë, faleminderit. Si po kalon tyre ditëve në vendlindje? Mirë, si në vendlindje, si gjithmonë, ndihemi të lumtur, të kënaqur, me gjithë dëshirën, bim, si gjithmonë. A ke ardhur para vitit të ri? Pas vitit të ri, ku marrë, me gjithë dëshirë, si gjithmonë, Kosovën tonë dashur, vimi, me gjithë qef. Ju jeni edhe i martuar, keni edhe fëmi? Jam i martuar dhe kam dy fëmi. Edhe nusja me vajzë patënar ma për pare, se i kanë prindrë këto, edhe unë e erdha pas vitit të ri, shka këtë që pata përshimë dhe dashta me gjithë dëshirë të vizita. Nusja prindrit i ka në Prishtinë? Në Prishtinë. A juve prindrit i keni në? I kemë në Gjermani. A në Gjermani, në realitet. Po si rënjë, jeni nga? Jom nga komuna Kamenicës, fshati Veliglav, mirë po këtu në Prishtinë jom që prej viteve 2000, edhe në Gjermani jetuajme prej viteve të dhejta, ndësa prindri, thojme Rametliu, Indjeri, viteve 70 ka emigru si shumë shqiptar. Babaj, e? Po, babaj, si shumë shqiptar ka emigruar me kontratat punës në viteve 70 në Gjermoni, edhe pe viteve 80 të dënishe me nanën edhe me gjithërhina stacionu në Gjermoni vizitat. Mirë po, pat pasëra i gjithmonë i dëshirë që ne mos shkojmë të emigrojmë në Gjermoni, sepse shkolla dhe kishte dëshirë që ne të shkollohëm i këndë. A dëshirë fëmive ju la këtu? Po. Ju investante që të shkollohëm i... Po, atë ka pas prioritet. Aty prioritetin kryesor? Prioritetin kryesor e pat pasë dhe jam shumë i lumëtër edhe shumë krenar që këm pasë si babë që doshet që shkolla të i vazhdojmë këto në Kosovë. Po fëmirin kështu e ke kalu ku në? Në Kosovë e këmë, në Gjilan. Në Gjilan? Po, në Gjilan e këmë. Se emigrut nga Veleglava, si që atash Veleglava, ja kanë vunë e mërë tjetër? Nuk e di, sepse unë në Gjilan këmë lindër. A në Gjilan jë rritër dhe? Me pas taj me emigrova në Gjermani. A shkove në Gjermani? Po. Në realitet, sot na jemi këtu bashkë, sepse kur ju anonqova, ju paralajmërova, thasht na vjen nga Bayern, se në realitet ju për momentin jeni pjesë e Bayern München, po jo e futbolit. Po, ashtu, sepse kur të flitet për Bayern München, gjithë mendojnë në futbol, sepse është një gigant futbol, po ku të fundin basketbol, dhe këtë tash projekti kemi në handbolit, si që din gjithë sportdashët këtu në Kosovë dhe anë në banë shqiptarëve, unë e këmë në shkru kontrat 3 vjeqare me Bayernin e Münchenit dhe me opcion 3+2 dhe tani jam momentalisht trener i Bayernit në repartin e handbolit. Në repartin e handbolit? A janë shkolla ato? Po, është Bayernin... Po, në i klubet? Shkolla ta? Po, momentalisht jemi në akademinë e sportit ato që ka Bayernin e Münchenit dhe unë jam përgjës për handbol. Kryesori treneri seniorve. Treneri seniorve. Dhe këtë projekt, këtë plan që më kanë dhënë kreret e klubit, dëshirojnë që si me futbolit që është emër i njohër në zonë Evropë dhe në botë, edhe basketit të bëjnë edhe me handbolin. Edhe handbolin. Do më thonë se tash edhe klubi basketbolistik i Bayernit është gigantë, e? Po, gigantë. Njëtën projekt i kanë pas para 7 vites me basketin, tash e kanë me handbolin, po e kanë mri, jonë kampion Gjermon, jonë ligat evropiane një ndër më të mirët, dhe këtë e kanë edhe kryesia dhe jom shumë i lumtur që këtë projekt, këtë plan më ka dhënë një gigant aq i madh si që është Bayern Müncheni. Është jashtëzakonshme, kjo është bashkë me dorë përfit fort, Fadil, dhe kjo me dorë përfit fort, suksesin tënë, po suksesi jëtë është suksesi jënë, suksesi i shqiptarve, e ndjen ashtu? Po, unë e ndi shumë, sepse në Bayern München të jepin të jesh si trener dhe kryesor i repartit, si që është handbolin, nuk është edhe letë, sepse Bayern München është shumë gigant i madhë,
dhe nuk të jep atë projekt, atë plan pa pas rezultate suksese dhe kjo ka ardhë si rrëdhoje suksese që kum pas që 20 vjetë si trener në Ligat Gjermane dhe ma kanë dhënë dhe jom shumë I lumtur, ndihëm shumë krenar dhe I privilegjuar si shqiptar prej Kosovës apo gjithë shqiptarve që jom një ndër trenerat e parë në gigantin e matë e FC Bayernit. Se ne japëm edhe shumë duartë orkitje edhe biljetën nga zemra këtu për sukseset e njerëzve tanë, njerëzve të gjakut tonë, edhe të dëgjosh sot se trajneri kryesori klubit të handbolit, amo të Bayern München, është, e thash München? Po, si që thoni ju? Na I thomi München, por këtu e Mini. Po. Bayern München është Fadil Kçiku, një zotri, një vllajuni, një njeri juni që ka shkuar nga shkolla e handbollit Kosovës, është e jashtëzakonshme. Po, ashtu është e jashtëzakonshme sepse në viteve 70-80 dim që handbolli kosovar ka pas në ligat e Jugoslave, sepse në ligën Jugoslave në atë kohë ka pasur si Borci, Trepça dhe Bozhuri dhe mos të harrojmë Vllaznimin apo Kosovën e Vushtrisë. Në atë kohë ka pas një shkollë e handbollit, ka qenë shumë I zhvilluar handbolli në Kosovë dhe I kena qenë në ndër sportet kryesore. Në shkollën e Gjilanit jeni formuar ju? Po, në shkollën e Gjilanit se në atë kohë ka pas një në përshkolla zhvilloi kënë fillim. Unë e di si në moshën 8 vjeçare kena filluar, edhe në komuna, në region aty, pastaj pe komunës e kena filluar në ekipin e juniorëve të Bozhurit atë herë. Të më thashë ti selektu, ti gjet. Po, ti selektu, sepse në përshkolla, pe shkollës tani në ekipet si ka qenë Bozhurit juniorëve, pastaj pe juniorëve në senior edhe kështu. U zbuloshin talentet, kena pas shumë talente kemi sepse siç e dimë ne kemi një rini shumë çnosh, jemi shumë edhe në aspektin sportiv jemi shumë të zhvilluar dhe kështu pa të filluaj episoda po me mua me shkollat, pastaj për shkollës në klubin e juniorëve të Bozhurit dhe deri në ekipin e seniorëve në ligën e dytë Jugosllave. A ke luajt edhe për seniorët? Po, kam luajt edhe në ligën e dytë Jugosllavisë, ka qenë ligë fort edhe ajo. Shumë e fort, edhe më kujtohet si sot edhe loja fundit në Shkop me dy lojtë e fundit për kualifikime dhe ajo është loja fundit që sot dëmbaj mend sikur të kishim luajtur dje dhe në atë kohë treneri serb nga Leskovci më tha më kujtohet si sot ku tha ti si I ri mas I ki prindin atë largohu ik në Gjermani vazhdoje Se do të kesh talentin edhe suksesin më atje. Mirë, shkova në Gjermani. Po, pastaj e migrova. Rendin e parë, çka ishte më rëndësia kishe babin aty, e kishe shtëpinë, kishe ku mund të shkoje. Kina pasur shumë shkurje ardhje edhe gjatë pushimeve shkollës kur kina pasur pushimet verore, ik shumë në Gjermani. A ti shkoje atje? Po, na shkojshme atje. Tani e bën të kundërtën, vjen te. Po, tash e bëjmë të kundërtën dhe iksha atje. Edhe isha u kyqa me njëherë, pas emigrimit për Kosovës u kyqa me njëherë në klubin e njohër Gjermanë Mirbetsofit të Minihinit, edhe aty e vazhdova karjerën sportive edhe me sukses, sepse ishëm talent nga Kosova dhe në atë mosh, edhe kështu filloj, edhe pata shumë suksese afer 2 viteve, mirë po fati dashti që të lëndohëm, ne handbolistat jemi se handboli është sport luftarak, edhe u lëndova mirë po kërërët dhe klubi dhe menageri me dhanë me njëherë për kushtim që të punoj me grup mosha, punova 3 vite me grup mosha, me pastaj panë që e kam edhe një talent anën tjetër për trener. Vlerë shtuar. Po, një vlerë shtuar dhe me dhanë që ta marë ekipin e partë seniorëve në atë kohë dhe kështu filloj bëhen këtë vitin 2020, jë më ba 20 vite si trener aktiv. Në ligat Gjermane. Në ligat superiore Gjermane. Shumë e bukur, Fadil, kjo është. E, na keni vujtë shumë jashtë. Keni mbri nivele shumë të larta dhe kjo është jashtëzakonshme që të krenohemi me juve. Pastaj edhe me fëmijët e juve, me fëmijët e babalarve tuaj, të cilët lanë ashtë e rast për me I kriju familje të shëndosha, e mundësisht me shkolle, të stabilizuara e mire, e që sot po kemi rezultate. E ke pas, do më thanë, këtë rrugëtim deri tek Bayerni. Tani në Bayerni jeni në realitet, po themi disa herë që ta kuptojmë, ta marim vesh, e bile dhe ta japim jehonën, gjithandej që Fadil Kçikun, shqiptar nga Kosova, e kemi trajner të ekipit të parë, të seniorëve të Bayern Münchenit. Apo lunë me Lewandowskin? Jo, Lewandowskin këm pas kur kënë luaj tash kur ke pandemia, sepse në akademin aty ku ushtroj une me ekipin e handbolistëve, ushtrojnë basketbolistët dhe ekipi dytë dhe femra që janë ligë të parë Gjermane, po për shkak I pandemisë bërën një luaj kundër Olimpik Marsejt para ligës kampionale dhe aty pashë letartë dhe sepse nuk jo me dha që fer një futbolit si që është djali, mirë po isha dhe
shën njëri disa si Lewandowski apo por mirë po është një knatësi, është një ndjenjë në ajm për ne shqiptarët që jemi ambasadorë në botën e jashtme, si në Evropë edhe në botë, që një shqiptar sa i përket tash që jam në atë vend mirë po të mrinë në Bayern München si trener, nuk është edhe lehtë, mirë po aty në Gjermani unë jam i lumtur që jetojnë me një vend si Gjermania që rezultatet e suksesit vlerësohen dhe të jepet mundësia dhe Bayern München më ka dhënë atë mundësi që të jam me një projekt shumë afatgjat dhe shumë të lartë edhe që vlerësohet shumë nga krerët që ti ngresin atë ligën ku dojnë. Dhe në akademi aty ku ushtrojnë basketbolistët dhe nga njerë futbolistët është diçka e veçantë. Mund ta theksoj kur më kam pasur thirrjen e parë nga kredet e Bayern München, më ka duket sikur një domethënë ju e keni pas thirrje vetë prej kredeve të Bayern. Po, vetë prej kredeve të Bayern. Sepse më herët keni qenë tjetër klub. Po, tjetër klub kam pasur. Ata kanë piketu punën tonë. Po, ata kanë kishin pas përcjellur punën tëmë, sukseset e mia dhe në atë moment unë pata pas për pak edhe më në shkruam me një klub tjetër sepse kam qenë afër dhe të gjitha me ato ore bisedave, mirë po thirrja dhe nga kredet e Bayern München në fillim më ka duket sikur një kamerë fshehur thash, ka ardhur kjo se Bayern München. Ban? Po kush më ban mirë si po. Si kamerë fshehur. Po, edhe ashtu në atë fillim. Mirë po menaxheri tha nuk është kjo çudi sepse ki rezultate dhe suksese dhe kjo ka ardhur dhe pastaj u zhvilluan ato biseda se me Bayern München tulesh me një tavolinë është edhe një gjë shumë më shumë se sa me ekipe tjera sepse jo, kanë parime shumë të veçanta kanë si rreth kontratash si projekteve që bëjnë. Është diçka më veçantë se sa në klube tjera. Këtë e kam përjetuar për herë të parë. A është edhe shkolle veçantë? O shkolle veçantë. Ka dallime ndryshime në shkolla tjera? Ka dallime shumë sepse akademia aty ku ushtrojnë të rinjet, po edhe ekipet, është diçka veçantë nga klube tjera, si në Evropë dhe si në Gjermani dhe në Evropë, sepse kushtohet shumë rëndësi, jo në shkollat ato që ekstra punohet me të rini, po edhe palestrat dhe kushtet të punojsh në aspektin profesionalier diçka më të veçantë se sa në klube tjera. Kjo të bën të lumtur se ke mundësi atë profesion që ke ta vazhdosh edhe të arrish sukses. Me sigurisht edhe kërkesat për ty dhe për të gjithë janë shumë më të mëdha. Po, janë shumë më të mëdha. Ma strikte. Po, ma strikte janë unë shumë edhe jam në përcjellje sepse më kujtohet kur menaxheri me atë bisedën tha, nuk je si Fadil Kshiku, po je si trener e FC Bayerni, ta. Ka emër e këto nuk, janë të gjanat që në klubet tjera ndoshta pak imba, atër nuk tolerohen. Në gana e profesionale, pa kur farë problemi, mirë po ne shqiptarë të jemi pak do gjana i shumë, ma ndryshë në atë kohë se tash ndryshë, profesioni e banë që shumë gjana i kina ba ma mirë edhe, mirë po FC Bayerni është një tim tjetër apo është ka dallime për klubeve tjera evropiane. Gjatë këtyre 20 viteve ke punu pun tjetër apo kjo ka qenë puna jote profesionale? Kjo, në fillim pasi ndërpres karrierës aktive si handbollist, kom krye shkollat për trener, në gjitha në akademinë e shkollës në Kën, edhe kështu pa të filluar edhe unë tash kom profesion këtan. Që 10 vitet e fundit e kom profesion. Profesion, po, fix. Po, profesion, unë kom krye dhe shkollën për qështet ekonomike, elementet kemike atje, ma kam mundësu klubi, sepse zhvillohet gjithmonë sportin mirë, po që 10 vitet e fundit e kom profesion. E tash me FC Bayernin, prej vitit 2020 në maj, kur kom në shkru kontrat 3 vjeqare, është një kapitol i ri edhe një kapitol që i kisha preve, është diçka mëse veçantë, është si tash më përpare, jam i lumtur edhe jam shumë i privilegjuar, jam trener i klubit të madhë Gjermanë, si që është Bayernin. 3 plus 2. Po, atë e kanë, sepse Bayernin mendon gjithmonë proces afatgjat. Ata nuk ka të shkurt, rezultatet dojnë suksese dhe atë sukses atë rezultat që dëshiruan me menaxherin dhe me kryesin e shtjelluam se pa, ka pas një, afër një muaj gjysë, ka pas biseda dhe gjitha. Edhe thanë, për sa vite, unë thash për 3 vite jo më gjendje këtë projekt a bëj, të futin ligën profesionale aty ku dojnë, edhe tha, në qovë se kryohet kjo realizohet, 3 plus 2, do me thënë, realizohen sukcete dhe synimet e klubit, unë do t'jem aty në FC Bayern afer 5 viteve. Sa, gjatë këtyre viteve, sigurisht keni bashkëpunuar me Federatën e Handballit, me ekipet e Handballit Kosovës, i keni bajt lidhjet? Po, se ne shqiptarë që jetojmë botën e jashtme jemi nga njëherë me trupa atje me mendje këtu, unë i kom përcjell ligat kosovare dhe kombëtarën edhe jëmë ka një kyqër edhe jëmë, kam qenë trener në kombëtarën A edhe kom qenë krye trener pas të suksesi që kom pasur me pregaditje dhe ushtrime që i bësha këtu me kombëtarën A, selektorim edhe
detyrën që t'jem kryetrener kryesor I UTE të Mleqit në kampionatin evropian me djem të ri që I ka Lum Kosova që I ka ata djem. I na kanë kampion të evropian në Austri që kina pas një paraqitje fantastike. Kampion evropian? Po, evropian në Austri. Në Austri, po. Edhe je shumë I lumtur që I këta ku... Jam I lumtur që kum qenë pjesa asaj me ata djem të ri, sepse në ata djem të ri kum pa t'jënë të etër të ushtrojnë kanë synime, kanë qëllime, janë dëshirojnë punojnë. Kanë talent? Ka talent. Kanë elan? Kanë elan, çka është kryesore dëshirojnë. Kanë elan, po. Kushtet edhe përgatitje. Po kushtet këtu, unë kisha dëshiruar që të punohet më shumë me grup mosha në çdo sport këtu si për posin bullet dhe sportit tjere, sepse grup moshat janë thelbi dhe baza. Edhe armëria plus... Mirë po, e kum pa më ata djemë si të komptarja, a dhe të UTE të Mleqia që kemi talenta mumi ma shumë edhe këtu pushin edhe rëstate komtare si të fermët edhe të meshkujt në hëndbol. A ke detektu në një, a ka shpresat që do të dërgosh në Bayern? Në Bayern momentalisht nuk kam, mirë po nga përvoja dhe nga autoriteti që kam që 20 vit aty, janë tre lejtarë të komtarës që në basë me edhe ozimeve të mija lunë në liga në Gjermane dhe Zvicrane, edhe një hëndbolistin nga Macedonia, luna atje, këtu ka qenë propozimet dhe ozimet mija që janë duke lujtër atje, dhe ka shumë talenta, dëshiroj që tjenë, sepse me ardhën e tyre në përëndim shtuot edhe cilësia dhe kvalitetit e ata, sepse kemi, por edhe që ka shumë mirë që shumë të rinë në Gjermoni, po mirë edhe me sporte, jo vetëm me hëndbol, po edhe tjera sporte, që ata po vendosin, si në aspekt në si ka qenë futbol, po vendosin të lujnë edhe për komtarën tonë, kësa I shtuat cilësia, kvaliteti që selektorët apo trenerët e kanë në vështirë të vendosin dhe kjo vjen tiri të rëstatat të të ku për dëshirojmë si federata e hëndbolit apo e basketbol, futbolit dhe këtë një në bënd të lumëtër. Me Eugenin kontaktuar besoja, a është Eugeni kryetari federatës? Kryetari federatës është Eugeni dhe... Një njeri përkushtuar, bashkësema I men, aj në handball, pa në handball. Po ne duhet jemi të lumëtër që kemi njerës me autoritet edhe që dojnë atë sport edhe kontribuojnë edhe punojnë edhe... Edhe e qojnë më të tje. Po, e kanë që, shihën rëstatit ashtë në komptare, me ardhën e tina në si kryetar, janë shumë gjëna me stafin e vetë që kanë federat me sekretarin edhe tjerët, apo... Duhet të federatet jetë e lumë tërë që kemi atë kryetarë. Gjatë saj periude ke pasë shumë në gjarje, vështërësie, sfida, për dhe momentet bukura. Në botën e handbolit, kure ke pasë një moment më të bukurin? Përveç atë ditë kur të kanë trokit Bayerni që... I kam 3 veçanta në atë ku kur isha në moshën 16 veçare këtu në Bozhur, kur treneri atë hershëm më dha mundësin të jemë në ekipin e seniorëve. Edhe fitimi me klubin e Vometës që u kanë e pa mundër diçka në Ligë Gjermane që atë të bëhëm kampion. Edhe tani kontrata me FC Bayerni. Këtu trija mujtë ti vlerësoj shumë ditë që në karjerën ti me ekstra kanë vend. Po në raport me Kosovën, cëllët kanë qenë momentet më të mira, jo vetëm si handball, me Kosovën tënde, që e ke në shpirtën, në zemrën. Me Kosovën tonë, jam shumë I lumë tërë që Kosova pavarësimi, apo shlirimi, mirë po edhe rëstatet e sukseshme, si në judo me Majlindën, ajo ka qenë fitimi në olimpiad, I medaljes, ajo ka qenë një ndërë për mua, personalisht, për sportive shqiptare dhe shkurja e Shqipëris në kampionatin evropian 2016, se ka shumë, vjen keqë së në të I përmenëmi, po, fitimi I medaljes e artë në lojnët olimpikit Majlindës dhe shkurja e Shqipëris në kampionatin evropian janë dy gjana që nuk haron. Kanë gëzu shumë, po, ka dhe shumë tjera në atë kohë, kina pa sportishtë. Mjerë dhe kampion e evropian je bo me juniorët, ke qenë vetë aty, tashi aji. Kampion si në bo, po kina marë pjesë në kampionat e evropian. Po kina pas një paracitje, kina pas konkurencen edhe u kanë shtetet evropiane, si Austria, po Hollanda, po Norvegjia, kina pas mirë, po paracitja tyve ka qenë diçka që se kam pritër askush. Cili është percepcioni I Gjermanëve, për shambull kur, ti tash je, do me thonë, po themi në Bayern futbol është, ky trajner, kush është tani për momentin, do këtë një serbër? Tani Hansi Flick është trajneri, po. A ku kanë ruaj, ka qenë, a vështë shtrus pak? Po, Kovac ka qenë Kroati, mirë po. A Kroat? Po, ka qenë, edhe kanë largu, sepse Bayerni do në rëstate suksese. Sigurisht, pas taj I basketbolit? Basketbol e kanë serbët në dorë, që drejtor general është djali Svetislav Peshicit. E pa, atër handbolin e kanë shqiptuar në dorë, se jemi në...
Atë shpresojmë, mundohëm që jam edhe në kontaktin me doletarët e kombëtarës këtu, që t'i sjellin FC Bayern, sepse si ata katër lojtarë që kanë shkuar në Evropë, jo vetëm në aspektin sportiv, po edhe një perspektivë tjetër se kanë ndryshe. Edhe ne, unë, apo do tjerë që kemi autoritet, sepse të Gjermanë duesh këtë autoritetin e fiton vetëm me punë edhe me suksese. A kemi resurse? Kemi resurse, kemi shumë, se si më pata kyqe edhe jam në lidhe, kemi resurse që mundet këta të rinë, po si të thash më përpara, duhet punohet me ta. Duhet punohet shumë që ata të arrinë, sepse pak jo ndo atje punohet më shumë se sa këto. Edhe kam probleme që të adaptohen, 3 mujë, 6 mujë nga njerë të adaptohen, mirë po vullnete dhe atelan që e kanë edhe dëshiren, janë elementet kryesore për aty në veletuar. Mirë po duhet punohet. Resurs kemi, talent kemi, ta duhet vesh me punu. Me punu. Po na pomenojmë që me ka 2-3 orë, a patetore ma shumë zbëhet, ha? Jo, ma to pakosh. Duhet punohet para ditë e mas ditë, duhet në shkolla, duhet me junior të punohet, të vinë tërët e senior, të kushtohet ma shumë rëndësi punës edhe punës në aspektin pregaditës fizike, por edhe pregaditës tjere psikike. Këtu ndikojnë shumë me arrit atje ku dëshirojnë, se kemi shumë talenta si në futbol edhe në Gjermoni që ka në arritur, edhe këtë pse mos ta shfrytëzojmë. Duhet ta shfrytëzojmë pa tjetër. A zotri Fadil Kçiku, a ishte kënaqësi shumë që të kisha musafir, të falinderit shumë që na erdhe. Unë ngela shumë i lumtur kur më thanë se je këtej, edhe që mund të shfrytëzoj që një margaritar që e kemi në Bayern, trajner të klubit të handballit Bayern, e kemi shqiptar, kjo është e jashtëzakonshme. Do më thanë, na po e zonë venin në për sofrat ku e kemi venin. Ashtu është, falimderit të përftesën që e knasi, emisioni juve është shumë i përcjellësin mërgadësin nga diaspora dhe këto, dhe knasi ishte të ishme, por edhe ishte që këta tritë që mirën me këtë profesion, apo profesion tjere mësë të ndalën, është një sakrifice madhe, mirë po, kur ta kënë qëllime dhe vizionin, atëherë do t'ja rinë ato qëllime. Këtë janë gjana që muë personalisht edhe tjeve në ajapin që sa ma shumë të punojme që me punë edhe me rostat që kemi të regojmë që diaspora është e ka vendin e vetë atë. Gjithmonë, diaspora është Kosova vetë, Shqipria vetë, shumë falimderit që ishe dhe mund. Ishte knasi, falimderit shumë. Shkojmë Fadil pashtë të e. Thank you.
ke shumë naze I ne carne A me doze me blase Ke shumë naze I ne care Mas luj se me blase Ke shumë naze I ne carne A me doze me blase Mirje, sonte ke, ke majtë kështu emisionin tamam. A pembyllë, a pembyllë, adin se mirë është kur. Vish të regom njerë atë pëlqeva, jam kërështore. Atë pëlqeva se unë ndjeva shumë mirë, për të mirë ishala, kam arrit me reflektu knashtin edhe atë bukurin që ndjeva dhe nga këj pozicion edhe të këshikë. Ishte shumë bukur, ishte kjo e tëra. Edhe fleni mirë, e ndroni bukur, zgjohuni në paqe. Është kjo një loj urimi, një loj slogani që shpresoj që ju sjell çdo javë shumë pozitivitet, sepse emisioni mbaron në orët e vona edhe besoj që të gjithë pastaj shkoni në gjumë me më shumë pozitivitet, me më shumë energji, me më shumë dashuri për jetën, me shpresë që do ta gdhim nesër të gjithë së bashku, do të vazhdoj jeta, po jetën sa më të bukur e bëjmë vetëm ne, me sjellje tona, me punën tonë, me dashurin tonë për njëri tjetrin. Natën e mirë, miru pafshim javën tjetër. Natën e mirë.